Të shumta janë familjet në bashkinë e Gjirokastrës që janë në kushte të rënda ekonomike, ndërsa krahas varfërisat janë braktisur edhe nga shteti. Bledi Veseli është një prej tyre, i cili vuan prej kohësh nga sëmundjet kardiovaskulare. Për këtë i është dashur të bëhet disa herë operacion, ndërsa është diagnostikuar nga mjekët të shpallur i paaftë për punë. Por pavarësisht kësaj, ai ka arritur të përfitojë kempin vetëm për disa muaj, ndërsa i është prerë papritmas pas një përgjigje. Kjo nga zyra vendore e shërbimit social në Gjirokastër prej gati 6 muajsh. Jam prej 3 vjetësh i operuar nga zemra, që vuaj me këtë sëmundje që me valvul plastike në zemrë. Kur kam dalë në spitalin që jam operuar në Tiranë, më ka dhënë doktori Edvin Prifti, më ka dhënë një letër si ajo, edhe më ka thënë që je i paaftë për punë. Nuk je për punë. Dhe në atë letrën erdha këtu para 3 vjetësh, dërzova dokumentat këtu dhe më dhanë kempin po me shkëputje. Vajta në Tiranë, më thiri doktoresha, vajta lart, më bëri ekun edhe më tha Blindi, më tha je i paaftë, ke, domethënë je me këtë valvul plastike, domethënë të ka filluar tha valvula tjetër, tha e ke gati, tha biles dhe për 3 vjeta je do vish në Tiranë se je për të operuar prapë. E më tha që më tha dhe këto dokumentat, më tha që meri këto letra ta i ke të rregullta ta dhe i qoj në Gjirokastër, më tha më dhe të marrësh pensionin ta të nesmen. Pa të ditë që ka marrë ka qenë ditë premte. Ditë në shtunë pushime, djela pushime dhe e kam qu doktori ditë në hënë. Këtu, të sigurimet. Dokumentat. I qova ditë në hënë edhe i them doktorit sa më shpeta është se unë pa ilaçe nuk rrit dot. Edhe jam dita me ditë në pritje që të marrë kempin që ministres të shëndetësisë që të marrë masat e shumë vështirësi. Një tjetër rast është dhe ai i zonjës Fatime Çomanaj, djali i së cilës është i diagnostikuar me probleme të shëndetit mendor dhe është shpallur nga mjekët me paftësi për punë. Ajo na tregon sakrificat që i duhet të kalojë çdo ditë me djalin, donse është në moshën 73 vjeçare. Ndërse nuk ka asnjë mbështetje nga pushteti vendor në sigurimin e kempit. Në rast pare kisha në Spanjë, miku 19 vjetë në Spanjë, atje punoj 3 vjetë, pa lek, pa gje, dha me muarën vetë, erdi këtu jo e qpje në Vlorë, jo, para 2 vjetë e qova në Kruj, 1 vit e gjysmë. Edhe a ishe në Kruj, a i edhe mua pensioni në Maprenë, vete i tha që sniju të unë, kur ishe djali në Kruj, oj sniju. Si do t'ja bej, unë djale nuk e kam këtu, do t'a hizë një komision, se unë qatë bej, i kësa të do t'a hizë, majhë s'ma kishtë edhe, kam deri në korrit, edhe tani, nuk me nuk ma asinja, me 100.000 lek të mijat, me 100.000 lek të mijat, e dalja që, qiu, ma vrija, njësë do dalë prapja, bje qiu, bledh në ndolakra, në qëpune në qëpë, qatë bej, ma i vajgjemi, nuk kemi me qatë në vahasemi. Teksa numri i familjeve që kërkojnë mbështetje ekonomike në bashkinë e Gjirokastrës janë të shumta, ato shpeshherë përballen me arrogancën e punonjësve në zyrat e shërbimit social, duke mbetur pa zgjidhje.